Detajet e reja kanë dalë në dritë nga tragjedia në Vjenë që u mori jetën 3 shqiptarëve të Kosovës dhe një bosnjaku. Gjatë punimeve në një kantier skela u shemb dhe ata mbetën në rënoja, nën betonin ende të pangurtësuar. Ndihma erdhi shumë vonë dhe të katërt humbën jetën. Një punëtor tjetër, për të cilin thuhet se është nga Maqedonia e Veriut, u plagos rënd dhe ju dorëzuan shërbimit të urgjencës. Ai vazhdon të trajtohet në një spital në Vjenë. Një banor i zonës tregoi momente dramatike menjëherë pas shembjes. Ishte një zhurmë jashtëzakonisht e fortë, pastaj dëgjova vetëm britmat e punëtorëve, më pas u ndezën sirenat. Betoni i pangurtësuar u hoq me dorë. Zjarfiksit kanë thënë se punimet për shpëtimin e tyre ishin jashtëzakonisht të vështira. Oborri i ngushtë e vështirësoi ndjeshëm qasjen tek të bllokuarit. Niveli i alarmit u rrit shpejt në 2 dhe u kërkuan forca shtesë. Për të arritur tek punëtorët, fillimisht u krijuan disa hyrje. Gardhet e 2 u hoqën, ndërsa ekipet filluan të largojnë pjesët e shembura të skelës dhe formimit, si dhe armaturat e hekurta. Veçanërisht i vështirë ishte largimi i betonit ende të lëngshëm që u krye me dorë. Rreth 120 forca dhe rreth 20 automjete të zjarrfiksëve dhe mbrojtjes civile ishin në vendngjarje. Qend kërkuan në rënoja. Gradualisht u nxorën 2 nga punëtorët e bllokuar, por u konstatuan të vdekur. Për të nxjerrë 2 viktimat e tjera, duhej të hiqeshin pjesë të tjera të rënojave të bllokuara. Vetëm pas kësaj ishte e mundur të vazhdojë largimi i betonit që tashmë po ngurtësoi. Rreth 2 orë gjysmë pas fillimit të ndërhyrjes, edhe 2 të tjerët u nxorën të vdekur. Ambasada e Kosovës në Austri ka reaguar zyrtarisht duke konfirmuar se Pajtim Barjami, Aslan Musli dhe Istrev Zekaj ishin qytetarë të Kosovës. Ambasada e Republikës së Kosovës në Austri shpreh dhimbjen e thellë dhe ngushëllimet më të sinqerta për familjet e viktimave, si dhe për të gjithë ata që janë prekur nga kjo tragjedi. Jemi në komunikim të vazhdueshëm me autoritetet austriake dhe po ndjekim nga afër çdo zhvillim lidhur me rastin. Në të njëjtën kohë, jemi të angazhuar për të ofruar të gjithë mbështetjen e nevojshme për familjarët e viktimave, thuhet në njoftim. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.